situata është edhe diçka tjetër, përse përket pjesës së daljes së efit. Për informacionin që un kam dhe për atë që un kam dëgjuar, lexuar etj., është që ka qenë kërkesa në fakt e Deas, Amosit, Teas dhe Oltës, të cilët janë zhdukur me orë të tëra, ose më sakt janë kanë qenë për minimumi 3 orë tek dhoma e rrëfimeve, ku kanë bërë kërkesën që ose të hiqnin efin ose ata të katërt automatikisht të dilnin, dhe mendoj se kjo ka qenë arsyeja pse është bërë drejt një vendimi të tillë. Pasi paralelisht, nëse shikoni edhe tek profili i një nga personave më të famshëm dhe më të ndjekur në TikTok, Andreas, gjithashtu e postoi që në fillim që do të bëheshin dy dalje, të cilat të ishte Jonathani dhe Efi, dhe në të vërtetë kjo ishte ajo që ndodhi. Kështu që, ndërkohë paralelisht me këto, ishte edhe informacion tjetër i parë që unë thash.